Katrioti kërkon të siguroj sa më shpejt mbijetesën dhe në funksion të këtij qëllimi trajneri Ndreu kërkon gjithnjë më të mirë në çdo sfidë. Këtë të diel Presim Vllaznin, një sfidë ku trajneri Katriotit kërkon maksimumin. Në këtë pikë të sezonit asgjë nuk është e sigurt. Nuk është e sigurt as mbijetesa e Katriotit, pavarësisht se ekipi krutan ka diçka më shumë se ekipet e tjera që ndodhen poshtë, jo vetëm pikët në tabelën e klasifikimit. Trajneri Ndreu nuk është i qetë, përsa ko matematika nuk i lejon të festojnë, për më tepër që edhe ekipe si Bylis, Apolonia e Skënderbeu po bëjnë mirë. Këtë të diel, Katrioti përballet me Vllaznin, një kundërshtar që trajneri Ndreu e vlerëson maksimalisht. Është një sfidë e vështirë, por jo e pamundur për të marrë 3 pikët. Ne është shumë e fortë, një kundërshtar që pavarësisht gjendjes momentit që ka, por është një skuadër që do vlerësoj maksimal. Është një skuadër që luhet futboll shumë bukur, kështu që do vlerësoj maksimal dhe shpresoj që të marrim rezultat pozitiv që unë e quaj 3 pikësh, sepse na ndihmon shumë në këtë moment, në këtë situatë që kampionati është i vështirë, edhe skuadrat që janë poshtë po bëjnë një punë shumë mirë, kështu që me vlerësim maksimal dhe duhet të luftojmë për 3 pikët. Pas javës së 24-të, Katrioti renditet në vendin e 7, në kuotën e 29 pikëve, 7 më shumë se Bylis.